Hoq, pse ezani nuk ndohet nga zëri I femrës? No, kjo qenë ka një temë tjetër, po është e vërtet femrës ju është bo zullum gjatë gjithë historisë njërzimit. Ju vetëm gjatë kalifatit islamik, ose mbretrive të ashtëshujtër islame, po gjdo civilizim, femnat përgjësi ju është bo një zullum. Prej kohës Greqisë lashtë atje dhe para Greqisë, gjatë gjithë filozofisë njerëzore, femra është konsideru inferiore. Për këtë arsye, edhe në islam, tash për cilin islam po flasim, kemi islamin e teksteve fetare, që është Kurani edhe tradita profetike, që edhe aty ka polemika, divergjensa mesën e dietarëve, se cila nëse binë në kontradikte dhe në kontraritet, cilës për ty një japet për parësi, dhjetra mendime dietarëve. Kemi islamin e dietarëve muslimon, gjatë gjithë historisë islame, vësarta, kemi lojet ndryshme, ngjyrat ndryshme të interpretimit të islamit. Ka me qindra mija, miliona dietarë dhe jenë shkru miliona libra që mundohen me spigu që të islamin e parë. Pra islamin dietarëve kemi islamin ndryshme, kemi islamin shiit, kemi islamin sunit, kemi islamin sufist, kemi islamin politik, kemi islamin filozofik, kemi islamin e lindjes e të përëndimit, kemi islamin bashkohor modern, kemi islamin klasik mesitarë. Kemi islamin e sharetu maturidit, islamin motizilit, islamin racional, islamin tashti. Kemi shumë lojet islamit, cili islam është islam I Zotit, që të polemika. Tashti, në mesin e djetara ka polemika të shumë të alejot gruja me thirë zanin, ose alejot zanin për shumë një gjuhë tjetër, jo në gjuhë në arabe. Ka mendime djetarë me musliman, une këtu po e thëmë para jush, që ka mendime djetarë me musliman, që kanë thonë që gruja alejot me thirë zanin, alejot me dalë edhe imam, po lejohet me dalë edhe me majtë hytbe në gjumo, lejohet edhe ezanit ose krejt namazin mu bo dhe një gjuhë tjetër jo në gjuhën arabe. Po ka djetarë tilë që kanë dhoni mendim tilë. Pse islami, për shambull pse gruja ose nuk deli mom ose nuk lejohet me thirë ezanin në vendin tonë, sepse islami që ka orë në vendin tonë është një islam që e kemë trashëgu prej lindjes edhe atje normalisht e kanë mendimin edhe pretendimin e këtyn e djetarëve, që gruja nuk lejohet me thirë zonin, sepse ndoshta si pas këti interpretimi zoni grus është provokativ, etc. Unë mendoj që du të me rishqyrtu këto mendime, mi morë edhe njëherë në konsiderate dhe mu mbledh besimtartë, muslimantë, djetartë dhe me në kohën bashkore me dhoni interpretim, me gjithë një interpretim, ndoshta është, ose me përzidh një interpretim duhur për vendin dhe kohën cilin jetojmë. Më ndërlidhë dhe të islami parë, islami tekstëve shëriatikë, islami djetarëve, kemi edhe islamin e muslimanve. Islami muslimanve është i ndërthurur edhe i bashkë dizum, ose aty në islamin e muslimanve ka hy tradita, ka hy kultura ndryshme, kemi islamin indonezian, kemi islamin turk, kemi islamin arab, kemi islamin thash iranian, saudian, kemi islamin shqiptar, kemi islamin evropian dhe kështu me radhë. Pra, kur të flasin për islamin, na do të me ditë për cilin për qëty në tri lojeve islameve, kemi të bojmë. Nëse flasin për islamin e parë, a ka ajet koranor që ndalon që gruja me thirë zonin? Nuk ka. Pra, kalujem të islami dytë. A ka mendime edhe interpretime djetarë që një mundu me nëzirë për kuranit edhe traditës profetike dhe qëka tilë? Ka. Pra, pytja cilën më bone ka të bëjmë me islamin e dytë e që thash polemikat edhe divergjensat që janë shumë mdha edhe jo në është me përzirë një mendim që është ma jërësyshëm edhe ma I përshtatëshëm për kuë në vendin që pojitojnë.